Ky emision mundsohet nga Këshilli I Bashkësisë Islame Prishtinë. Assalamu alaikum, paqja dhe mëshira e Zotit qofë mbi ju. Shikues të nderuar, kemi nderin dhe knaqsin që për disa emisione me radhë do të jemi së bashku. Emisione këto të organizuara nga Këshilli I Bashkësisë Islame të Prishtinës për muajin e Ramazanit. Të gjithëve juve ju urojmë muajin e bekuar të Ramazanit. Trokitja e këtij muajit në derën e muslimanit është si hariqi më I mirë. Muaj ky I përmirësimit të vetvetes dhe afrimit drejt Krijuesit. Muaj në të cilën zbriti Kur'ani, plan programi jetës tonë. E ky muaj që na mëson më shumë se sa vetëm mos ngrënja dhe mos pirja, na bën që të na edukon shpirtin tonë dhe t'i përmirësojmë veprat e tona. Andaj lusim Zotin e madhëruar që ky muaj na mundsojnë që t'ja epum hakun ashtu siç edhe e meriton dhe të dalëm vetë se faqe bardh nga ky muaj. E pa dyshim se ky muaj sjell edhe ngrohtësi edhe në familjet tona ku jetojmë. Për arsye sepse afirmiteti është më I madh edhe jemi më të unifikuar gjatë këtij muaji. Andaj për të na folur më shumë rreth kësaj temës, Ramazani dhe familja, e kemi të ftuar muallimën Agime Sadriu. Mirë se erdhe nderuar. Mirë se ju gjeta. Faleminderit për ftesën. A mund të na përshkruash më shumë familjen gjatë muajit të Ramazanit, familjet islame në përgjithësi gjatë këtij muaji? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdulillahi rabbil alamin. O salatu o salamu ala Rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi e gjmein. Falenderime dhe lavdrime të adhurime të takojmë vetëm Allah Gjeleshanu hu, dhe vetëm prej ti ndim dhe falje kërkojmë, dërsa për shëndetje dhe selavatet I dërgojmë pejgamberit ton të fundit, Muhammedit a.s. familjes e ti të ndershme, shokve të ti besnik dhe gjithë ata të cilin e pasuan dhe e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Fillimisht, shfrytëzoj rastin edhe njëherë që të gjithë besimtarve musliman t'i uroj muajin e shenjtë të Ramazanit, duke I lutur Allahun Gjeleshanuhu që ibadetet tona, adhurimet tona të na I pranoj dhe njëkohësisht imanin dhe besimin të na I forcon dhe të na I shtoj dhe të dalim prej këtij muaji sa më fitimtar. Pa dyshim se familja është shumë e rëndësishme. Allahu Gjeleshanuhu ka krijuar sëpari familjen, pra ka krijuar Ademin a.s. dhe Havën, dhe prej këtyre dyve ka krijuar shumë burra dhe gra. Kemi ajetin kuranor ku Allahu Gjeleshanuhu thot në kuptimin e ti, o ju njerëz, keni frik Allahun, I cili ju krijoje juve prej një vete, ku ka për qëllim Ademin a.s. dhe prej asaj vete, ka krijuar palen tjetër, ku ka për qëllim Havën, dhe prej këtyre dyve ka krijuar shumë burra dhe gra. Ibn Kathiri, Rahimullah, e ka komentu këta jetë kuranor duke thënë, Allah Gjeleshanuhu, spari e ka krijuar Ademin a.s. dhe duke qenë në gjumë, Ademi a.s. prej brinjës së ti të majtë, ka krijuar Havën. Dhe posa zgjohet nga gjumi, Ademi a.s. afer vete e pa Havën të cilën e mahniti e befasoj me bukurin e saj. Ademi a.s. filloi që ta dua Havën dhe Hava filloi që ta dua Ademin a.s. dhe kështu që për këtyre dyve, Allah Gjeleshanuhu krijoi shumë burra dhe gra. Pra, që të jetë një familje e shëndosh, duhet të kemi parasysh, se burri pa gruën e ti nuk është I kompletuar, nuk është I plotësuar, po ashtu edhe gruja pa burrin e saj nuk është I kompletuar dhe nuk është I plotësuar. Çka do të thotë? Që burri e kompleton që burri e kompleton gruja vet dhe grun e kompleton burri I saj. Po ashtu që të ketë një familje shëndosh, duhet të kemi parasysht që mos të kemë zënka, që mos të kemë mos marveshje të shumta dhe mos të kemë divorce apo ndarje. Po ashtu duhet të di burri se gruja nuk duhet që ta për ullë, nuk duhet që ta nënqmoj, apo nuk duhet që ta që tollet me ta. Po duhet ta di se Allah Gjeleshanuhu gruen e ka kriju prej brinjës e ti të majtë dhe vendi I saj është afër zemrës së ti. Po ashtu, burri duhet ta di që është amanet I Allah Gjeleshanuhu.
Po ashtu, gruja duhet a di se është një bashk udhëtore me burrin e saj gjatë jetës së kësaj bote dhe duhet i di përgjegjësitë që ka. Pra, familia pra prej burrit dhe grujës shtohet. Feja islame e pastër na porosit që të martohemi dhe të shumohemi. Po ashtu, pejgamberi alayhis salam e ka praktiku këtë tradit. U martua dhe u shtua dhe i ka këshilluar shokët e ti dhe ymetin e vetë duke ju thënë martohuni dhe shtohuni se unë do të mburrem para ymeteve tjera me numrin tuaj. Familia çdo herë duhet të jetë e lidhur, çdo herë duhet të jetë funksionale. Mirë po, gjatë muaj të bëkuar të Ramazanit, duhet të lidhur, të jetë ngushtur edhe më shumë, për çka këse familia duke filluar prej burrit dhe gruas dhe fëmijëve të qoftë të vegjel apo të mëdhej, duhet të jenë sa më afër njëri tjetrit, duhet të ndihmojnë njëri tjetrit në këto ditë të bëkuar dhe në këto net të bëkuar të veçanta. Qa do të thotë se burri çdo herë duhet të jetë i përgjithshëm ndaj familjes së vet. Ai edhe po ashtu gjatë 19 muajve të tjerë ka qenë i përgjithshëm. Mirë po, në këtë muaj të bekuar duhet të jetë edhe më i përgjithshëm. Kur themi më i përgjithshëm, duhet ta dim se duhet të jetë i përgjithshëm më së pari për vetveten e vet. Pastaj të jetë përgjithshëm a është ndaj Zotit, a i ka kryer obligimet e veta ndaj Zotit Gjeleshanuhu dhe të jetë i përgjegjshëm ndaj gruas dhe pasardhës së tij, qofshin djem apo vojza. Allahu Gjeleshanuhu në një ajet kuranor thet, Bismillahirrahmanirrahim, ja e juhe ledhine amenu ku enfuseku ve ehli ku nara, o ju njerëz, o ju besimtar, ruani veten tuaj dhe familjen tuaj nga zjarri i xhehenemit. Nga kjo mund të kuptojmë se nga një zjarr i fort i fuqishëm, i rënd. Po ashtu burri duhet të di përgjegjësitë që ka ndaj gruas dhe fëmijëve të vet, po ashtu edhe gruaja duhet të di që përgjegjësitë ndaj burrit dhe gruas, kështu që të dy bashk kanë përgjegjësi të përbashkëta ndaj fëmijëve të vet. Fëmijët prej moshës 7 vjeqare deri në 10 vjeqare, babën dhe nonën e shohen të paprekshme. Kështu që fëmijët i ndjekin hapat e prindërve. Po ashtu, pejgamberi alayhis salam na ka porosit që çdo bari është i përgjithshëm për kopen e vet. Kështu që edhe na si prindër duhet të jemi të kujdesshëm ndaj familjes tonë, ndaj fëmijëve tonë. Mirë, a ndikon muaji i Ramazanit në përmirësimin e raporteve familjare? Po, pa dyshim që muaji i Ramazanit ndikon në përmirësimin e raporteve familjare për arsye se në kohën ku po jetojmë ne, jeta është bërë shumë dinamike. Kemi raste të rralla kur takohemi me familjarët, apo kemi raste kur rrallë drekojmë apo darkojmë së bashku me familjarët. Dhe më këtë muaj që vjen me shumë mirësit, na vjen edhe me bashkimin në tryezën e iftarit. Dhe ku se cili kemi kujdesemi që të bëjmë ftesa me qëllim që të arrim shpërblimin e agjëruesit. Pejgamberi alayhis salam na porosit dhe thot që shtroni iftare për të tjerët, se ju do të merrni shpërblimin edhe ati që ka agjëruar, pa ju mangësuar, paksuar ati. Nga kjo, mund të kuptojmë se përveç na që kemi shpërblimin që agjërojmë ne, e kemi shpërblimin edhe ati agjërusit që i kina dhonë iftar. Do më thonë që ne i kemi dy shpërblime dhe në asësi nuk jemi në humbje. Një sahabi ka shkuar dhe ka pytur pejgamberin alayhis salam dhe i ka thoni, ja Rasulullah, po ka raste që ne nuk mund të shtrojmë iftare për të tjertë. Atëherë pejgamberi alayhis salam ju ka përgjigjë, qoftë edhe një hurme dhe atë hurme të ndoni për gjysë dhe shpërblimi është i njëjtë. Muaji i Ramazanit në bashkon edhe në syfyr, në bashkon edhe namazin e taravis që është specifike e këti muajit. Pra, Ramazani në mundëson që të përmirësojnë raportet familjare. Mirë, po fillojmë nga fëmijet. A e kanë obligim fëmijet agjërimin e Ramazanit? Ose si duhet i qasën prind fëmijive gjatë këti muajit? Pa dyshim se prindrit nuk e kanë obligim që ti obligojnë fëmijet në agjërim. Për arsye se Allah Gjeleshanuhu nuk i ka
obligu fëmijët deri në moshën madhore. Dhe më thonë që fëmija nuk e ka obligim. Po ashtu, asë pengamiri a.s. nuk na ka porositur që ti urdhërojmë fëmijët në agjerim. Prindrit duhet të jenë shëmbëlltyra më e mirë e fëmijëve. Prindrit duhet të kenë kujdes edukimin dhe mësimin e fesë që qysh në vegjëlir, sa janë të vegjël fëmijët, për arsye se në moshën kur të rritin t'ju bëhet obligim, atëherë ata vetë që janë të mësuar dhe i praktikojnë mësimet fetare. Po ashtu, namazin fëmijët nuk e kanë obligim. Pejgamberi a.s. na porosit që fëmijët qysh në moshën madhore, qysh në moshën 7 vjeçare, që ti nxismi në faljen e namazit. Pra, përveç që se kanë obligim namazin, as agjerimin nuk e kanë obligim. Mirë po ne duhet që ti nxismi ata që të agjerojnë me disa orë, ose gjysë dite, ose një ditë, dhe duke i shpërblyer ata për mund, dhe i përgëzuar ata për mundin që e kanë bë. Gjithsesi. Përveç fëmijët që nuk e kanë obligim, cilat shtresat të tjera e kanë obligim dhe nuk e kanë obligim agjerimin e Ramazanit? Të gjithë ata që janë besimtarë, që janë të moshës madhore, të cilët janë fizikisht dhe mentalisht janë të shëndosh, ata e kanë obligim muajin e Ramazanit. Për arsye se kemi edhe ajetin kuranor ku thet, Bismillahirrahmanirrahim. Ja e ju helledhine amenu, kutibe alejkum musijamu, kema kutibe alejledhine min, kablikum, leallekum, të tekun. O ju, ju ka drejtuar Allah Gjeleshanu hu me këtë ajet duke ju thonë që ju është bërë obligim juve, ashtu si kur që ju ka bërë obligim atyre që ishin para jush, kështu që të bëhni të devatshëm. Nuk është qëllimi i agjërimit që na të largohëm pej pijeve këto, apo t'i lejmë plesh dhe fëmive pa ngrën, për qëllimi është leallekum të tekun, që të bëhme të dëvatëshëm. Ndërsa, nuk obligohet femra e cila është në muajin e ciklit, apo në mas lindjes në hajz, po ashtu e kanë të ndaluar dhe femra posa të i përfundoj muajin e ciklit, është obliguar që ditë për ditë t'i agjeroj këtë ditë. Ismuari nuk e ka obligim që të agjeroj. Po ashtu gjithënja, nëse frigohet që për frytin e saj dhe për fëmijën që nuk ka gjibol, atër Allah Gjeleshanu e ka leju gjithënësën që masa ne posa të rritë fëmijën, e ka obligim që të agjeroj atë ditë. Po ashtu edhe plaku, i cili është në moshë të shtyar, nuk e obligohet që të agjeroj. Mirë, e përmendëm edhe më herët që agjerimi nuk është vetëm ndalesa nga mos ngrënja dhe mos pirja, është më shumë se aq. Dhe më thonë, agjerimi dhe Ramazani përveç që e kemi mos ngrënja dhe mos pirja dhe disa ndalesa, që ka në mësën edhe diçka tjetër? Cëllat janë ato mësime që ne si besimtar duhet i kemi parasysh dhe t'i nxjerrëm nga ky muaj? Prindrit duhet ju të rregojmë fëmijëve që ky muaj i Ramazanit është muaj i solidaritetit, muaj i bamirësisë dhe bamirësia dhe solidariteti shfaqet përmes duke ju dhënë zekat, ku zekati është një prej shtyllave të islamit. Dhe zekatin e kanë obligim të gjithë ata të cilin kanë pasuri të mjaftueshëm dhe i kanë kushtet e mira financiare. Ndërsa ata të cile nuk kanë kushte dhe nuk i kanë kushtet e mira, nuk janë të obliguar që të japin zekatin, mirë po e kanë një mundësi të artë që të japin sadaka apo lëmosh. Dhe ne duhet ju të tregojmë fëmijëve se nëse japim na lëmosh, atëherë na nuk e kemi ndihmuar atë, po më shumë e kemi ndihmuar vetveten tonë. Duhet të dim se dhënja e sadakas e gëzën shumë Allahun Gjeleshanuhu. Dhënja e sadakas e shuan hidhërimin e Allahut Gjeleshanuhu. Dhe nëse japëm na një, atëherë Allahut Gjeleshanuhu në shpërblen neve shumë. Në shpërblen prej një dherë në 700 fesh. Dhe më thonë që shpërblimi është shumë i madhë. Duhet ju të regojmë na fëmive, prendri duhet ju të regojmë që këj muaj është edhe muaj i Kuranit, ku Allah Gjeleshanuhu e ka zbrit Kuranin në këtë muaj.
pra në natën e kadrit, ku thet, inna anzalna hu fi lejletul kadr. Ne kemi zbritur këtë në natën e kadrit. Po ashtu, rëndësin që ka leximi Kuranit, kemi shumë hadithe, ku thojnë, që ai që dëshiron të flas me Allahun, le të lexoj Kuran. Prindrit duhet të nxisin fëmijët që nëse rrin deri në orët e vona, atëherë mos ta çojnë natën kot, po duke nejtur me Kuran në dorë dhe duke e lexuar atë. Pejgamberi alayhis salam ka thënë, më i miri prej jush është ai i cili mëson Kuranin dhe mëson të tjerëve. Pra, na s'pare duhet të lexojmë vetë. Po në qovë se na nuk dim me lezu Kuran, nëse di bashorte, atëherë bashortja duhet që ta mësoj burrin e vetë me lezu dhe pas taj që ti mësojmë fëmijet e vetë. Të duke e ditur që qëfar vlerë dhe qëfar shpërblimi kemi me lezimin e Kuranit. Po ashtu, jashtë Ramazanit, nëse lezojmë një harf, një shkërojnë, atëherë na kemi 10 sevape. Për shemëll, elif, lemim, elif është një shkërojnë, Lam një shkrujnë dhe mim një shkrujnë, dhe më thonë tri shkrujnja. Jashtë Ramazanit, në për një shkrujnë kemi 10 sevapa. Mirë po, gjatë muajt Ramazan, kemi shpërblimin so që veç Allahu Gjeleshanu Hedi prej 700.000 dhe 700.000, dhe më thonë është shpërblimi shumë i madhë. Nuk ka të prindrit, nuk ka ma doshur se sa fëmit. Pra, fëmit janë pema e zemre së tyre. Atë pen duhet që ta ujitmi. Pra, fëmijët duhet t'i mësojmë me parimet islame që ta adhurojmë Allahun Gjeleshanuhu. Po, shëmbëlltyra jonë i dërguarja lejë selam, si sillej me familjen e ti gjatë muajt Ramazanit? Pa dyshim se pejgamberi lejë selam edhe jashtë Ramazanit u sill shumë mirë dhe kujdese shumë mirë gjatë familjes e ti. Mirë po, kur vjen muaj i bekuar i Ramazanit, atëherë ai përqëndrohet në ibadet, ju vetëm për veten, po edhe për familjen e vetë. E sidomos, gjatë 10 natë fundit të përmbylljes së muajit të bekuar, ku Aisha radiallahu anha tregon se kur vije 10 natë fundit, atë pejgamberi alayhis salam e shtrëngon të rrypin, e forcon të rrypin. Çka do të thotë që shumë veprime Muhamedi alayhis salam nuk e ka bërë jashtë Ramazanit. Ndërsa në muajin Ramazan ka vepru ndrysh, e ka ngjallëru natën me adhurim ndaj Allahu Gjeleshanuhu dhe po ashtu i ka nxit edhe familjen, e ka zgjupi gjumit që të adhurojnë Allahu Gjeleshanuhu. Cilat janë disa kohë ose disa momente të cilat gjatë muajt e Ramazanit që ne si besimtarë nuk do të me anashkalu, janë të vlefshme shumë? Gjatë muajt e Ramazanit, pa dyshim që na duhet që të falëm 5 kohët e namazit me ku. Po, më smirti, namazi më i vlefshëm është në xhami. Kur të thret e zani, duhet që përgjigjemi e zani, që të shkojmë në xhami së bashku me familjen e vetë. Po në qofë se kemi largë xhamin dhe është pa mundshme që të shkojmë në xhami, të falum namazin, për arsye se namazin e xhami është më i vlefshëm se sa në shtëpi, për shka nuk kemi mundësi që të shkojmë në xhami për arsye të justifikueshëm, atëherë burri duhet që të del imam dhe xhamati i tij do të jetë gruaja dhe fëmijët e tij. Mirë, po mesazhi juaj për fund, për gjithë shikuesit, për këtë muaj të Ramazanit, si ta shfrytëzojmë, si të përfitojmë më shumë nga ky muaj. Mesazhi im për fund është që të kemi kujdes për ruajtjen dhe kultivimin e familjes së shëndosht, nga se familja është parash në këtë botë, të ndjekim porosit e Allahu Gjeleshanuhu dhe të dërguarit e ti, që të arrim knasin dhe lumëtorin, po ashtu që të jasgjatme në Ramazan dhe Bajram, të jasgjatme dorën në urime në raport matë mira dhe të mundshme. Ju faleminderit, nderuar, ishte knaci, bashkëbisedojmë. Faleminderit edhe për juve. Shikues të nderuar, emisioni ton po i vije fundi me shpresën që kemi kaluar çastet mira së bashku, deri në takimin e radhës, po ju lë në mëshirën e fuqiplotit. Asalamu alaikum.